Pse pja u marr shembull Donald Trumpin edhe Albin Kurtin, tani ju gjykon e vet. Albin Kurti dhe Donald Trumpi e kanë përdorur njëjtën taktikë se qysh me manipulu popullin e vet. Këta janë shumë orator të mirë, mi ngu të dytë ta knaqin veshin, se qatë shumë din me bo masën për veti dhe publikin për veti, ja u ka jep Zoti ki dini dhe kanë lexu shumë. Këta dy nuk erdhën pushtet se kanë punu diçka shumë ose e kanë meritu. Këta erdhën pushtet se patën afok që para këtyve ken do që punun shumë keq. Në Kosovë, shembull, ken ata që vjedhën shumë, u pasunun shumë, edhe qëtë rinin pi Kosovë, e i bënën të natë zezat. Në Amerikë erdh Joe Bideni që ja nisi lufta në Ukrainë, ja nisi lufta në Palestinë, që ke pare të në anë, pa kontrol, s'deke sa po bëhet, u mlefos populli shumë me ata që ken para këtyve. Këta dy erdhën edhe u dokën si shpëtimtar, që kur vinë këta në pushtet, ka mu kon këtë në rregull, kanë mu ulë çmimet, ka me kon jeta më e mirë, erdhe erdhën me do premtime që ta knaqin për një me veshin mini. Albin Kurti e dike ku me prek popullin. Theke kur vjen e ku më bo bashkimi me Shqipni. Kur vi theke unë me Vučićin s'ku mu ulë në tavolin, theke pa na i kthy trupat, e pa na i kthy damat që na i ka bo, e theke ku mi hjek gjipat e zi, e ku mi shti hajna në burg, e ku mi au konfisku pasunin, e shumë shumë tjera që shumë të mira mini për vesh. E Donald Trumpi kur erë para se marrë pushtet tha ku me nalë tha Rusi, Ukrainë, luftën, kur vijën e s'ka me pas mo luft, kur vijën e ka mu ulë çmimet, ka me jetu i njerëzit shumë mirë, keti besun. Amo ke dul ndryshe. Kur erdhën këta pushtet, shembull Donald Trumpi janë me njëherë i mshoj Iranit ja nisi luftën. Me njëherë ja nisi me çu pare ku së duft. Kur erdh pushtet Albin Kurti i harroi premtimet e veta, e harroi bashkimin kombëtar, u ul në tavolinë me Vučićin, i mur gjipat e zi, e ketë senet. Edhe këta vetë e kanë ditë që qëtu sene që api folin, janë pa mundshme mu bo, po e kanë po që populli pi hanë forët. E për fat keq, Donald Trumpit i ka qëllu keq se populli i tij ma mas një vjeti ja ka nisë mi ja kthy shpinën peshe që ka rrejt. E fatkeqësisht e populli jonë halajën të i besu Albin Kurtit.